Pas 77 ditëve në detyrë, ministri i jashtëm Gent Caka i ka nisur spastrimin e administratës së diplomacisë shqiptare në një komunikim për mediat i cilësuar nga ministri si rëndësisë së veçantë. Ai tha se pas hetimit nga një grup pune, ka vendosur të largojë 20 përfaqësues të shtetit në shërbimin diplomatik për shkak të paftësisë së tyre. Numri i të prekurve nga kjo iniciativë reformatore do të shkon përmbi 20. Nuk përmbushin as kushtet ligjore, as kushtet minimale profesionale. Ministria jashtme nuk publikoi emra konkret, por Gent Caka u shpreh se imazhi i diplomacisë shqiptare nuk do të vendoset më nga lidhjet familjare. Agenda jon reformiste e kapërcimit të pellgut të ndenjur të së shkuarës nuk përkon kurrësi me nepotizmin, klientelizmin politik dhe korrupcionin moral. Shqipëria nuk është e miqve, nuk është e kusherinve politik apo klaneve e krushqive të kujdo qoftë. Pas fshesës në burimet njerëzore në shërbimin diplomatik, radhën do ta ketë administrata. Ne kemi gati thirrjen publike për aplikimin për vakancat e krijuara nga kjo val pastrimi në shërbimin ton diplomatik. Vendi ynë ka të atashuara në botë 50 përfaqësi diplomatike dhe 52 konsulnderi të Shqipërisë në vende të huaja.